Ambassador Gonzato, the Ambassador Nicholson from Italy, and dear distinguished guests, colleagues and partners. Dhe partner. Është më shumë se sa kënaqësi që të jem sot këtu për të ndërsa shënojmë këta hapje të portalit të legjislacionit si gur themeli për procesin ligjvënës të Shqipërisë. Dhe ky portal është më shumë se sa një platformë digjitale. Është rezultati i një pune të gjatë vendosur nga Kuvendi me partnerët për ta bërë ligjbërjen më transparente, përfshirëse dhe të qasshme. Që nga 2019-a, prania e OSBE-s në Shqipëri, ndërsa ka punuar ngushtësisht me Kuvendin dhe me mbështetjen e qeverisë së Zvicrës, ka ndihmuar që të vendosen themelet për këtë tranzicion. Për te sfidave, objektivi i të dyve ka mbetur i qartë për të ndërtuar një sistem të ndikueshëm ligjvënie. Të doja që të falenderoj ambasadorin Huber për partneritetin e vazhdueshëm dhe mbështetjen e palëkundur në këtë këndvështrim. Dhe kjo arritje është arritje e të gjitha përpjekjeve të përbashkëta të ekipeve dhe grupeve të ndryshme të Kuvendit, IT-s, grupet e zhvillimit dhe task force-in institucionale. Sekretari Gjonçaj për punën e tij të palodhur, ndërsa ka drejtuar këto përpjekje koordinuese, zonën Luzi dhe zotin Kaloshi, ndërsa kanë drejtuar zbatimin teknik dhe patjetër ekipin tim tek prania e OSBE-s në Shqipëri dhe Departamentit të demokratizimit, pa punën e palodhur të cilëve nuk do të ishte e mundur kjo. Ky tranzicion për legjislacionin elektronik do të mundsoj rezultate të vërteta, harmonizimin dhe konsolidimin e teksteve ligjore, përmirësimin e rrjedhës së punës së brendshme të Kuvendit, do të shtojë transparencën dhe qasjen e publikut për ndaj legjislacionit dhe të fuqizojë gjithashtu koordinimin nëpërmjet të gjithë institucioneve të tjera ligjvënëse në Shqipëri. Që nga 2023 me mbështetjen për këtë projekt, ne kemi arritur disa rezultate kyçe. Kemi zhvilluar 4 programe kompjuterik të thelbësore. Mbi 85% të stafit janë trajnuar, janë përgatitur për këtë proces dhe mbi 82.000 faqe të dokumentave legjislative që janë skanuar dhe mbi 5.000 faqe që janë shënuar për akte ligjore dhe miratimi i standardit Akomantozo për tekstet e lexueshme nga kompjuteri dhe një nyje të brendshme dhe gjithashtu praktika më të mira të njësuara me Senatin Italian, Parlamentin Europian dhe Parlamentin Austriak. Sot, mbi 300 ligje në këto momente që flasim janë të gjendshëm nëpërmjet portalit, rreth 100 për tyje janë të konsoliduara. Kjo është një themel i fuqishëm dhe është vetëm fillimi tashmë. Ndërsa kemi përfshirë dhe përqafuar legjislacionin, Shqipëria bashkohet me një numër të gjerë vendesh, përfshirë vendin tim Francën dhe të tjerë në Bashkimin Evropian që kanë adoptuar këto sisteme para shumë vitesh dhe e vendos veten si një drejtues rajonal në reformën legjislative digjitale. Përmëtej, kjo reformë është gjithashtu një hap thelbësor në rrugtimin e përafrimit të Shqipërisë me BE-n, tranzicioni për legjislacionin elektronik me objektiv 2030 ka një ambicje të madhe, ndërsa është në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian. Ndërsa vërejmë më përpara suksesin e afatgjatë të legjislacionit të procesit të legjislacionit elektronik, vërejmë këtë si pronësi dhe dëshmi të qartë dhe përfshirje të
të sistemit legislativ shqiptar. E mirëpresim angazhimin e kuvendit ndërsa përparon procesin e licitacionit elektronik, të reflektuar së fundmi mes kërkesat zyrtare që janë dërguar nga kryetarja Spiro Pali tek Ministria e Financave, ndërsa rithekson kërkesën për të dhënë fonde për kostot e personelit të lidhura me licitacionin me njësinë e licitacionit elektronik si pjesë të sekretariatit të kuvendit, si pjesë të procesit të rishikimit të buxhetit. Dhe kjo gjithashtu siguron që kuvendi të ketë autonominë financiare që në mënyrë efektive të planizojë dhe të zbatojë prioritetet e zhvillimit të institucionit. Prania OSBE-s në Shqipëri mbetet e angazhuar të mbështesë kuvendin e Shqipërisë në arritjen e tranzicionit tërësor të sistemit të licitacionit elektronik. Hapat e radhës shpresojmë që të përfshinë integrimin e të gjithë institucioneve në të gjithë shtetet në një rrjedh pune legislative të vetme, mbështetjen teknike për përmirësimin e funksionalitetit të shtuar për licitacion për platformën e licitacionit elektronik, përfshirjen tërësore të licitacionit elektronik në rrjedhën e punës së kuvendit dhe digitalizimin e arkivës legislative dhe angazhimin e një game të gjerë palës së interesuar për përdorim më të mirë të licitacionit elektronik. Por duhet të jem edhe këtu i drejt për drejt, sepse mbështetja jonë mbetet në tek fondet tuaja. Ne kemi dëshirën, ekspertizën, vullnetin, rrjetin dhe njerëzit për të mbështetur kuvendin e Shqipërisë që të mundsoj këtë, por nuk mund ta bëjmë të vetëm, duhet na ndihmoni që ne të ndihmojmë Shqipërinë. Dhe thënë këtë doja që të falenderoja Zvicrën për mbështetjen domethënëse afatgjatë, ndërsa nuk mohem që fatkeqësisht ky partneritet për këtë projekt po përfundon dhe nuk mbetem këtu me një anë, ndërsa i ftohtë të tjerë ta mbështesin këtë nismë dhe këtë përpjekje modernizimi. Ky takim i sotëm shënon fillimin e një transformimi domethënës afatgjatë së bashku, jo vetëm që mund të mbështesim këtë mjet digital, por mund të formësojmë demokracinë parlamentare në Shqipëri. Faleminderit.